Ne nuk duam rrugë në vendin tonë, për shkak se rrugët çojnë në okupim dhe në humbje trashëgimisë son, thanë shqiptarët. Shumë mirë, tha Stambolli, nuk do të keni rrugë. Ne nuk duam as shërbim ushtarak, për shkak se ne gjithë kemi lindur të lirë, pa marrë parasysh a jemi katolik, ortodoks apo musliman, thanë shqiptarët me vendosmëri të madhe. Edhe me këtë kërkesë porta u pajtua, kurse shqiptarët me të madhe ju bashkuan armatës turke si vullnetar. Ne nuk i duam gjyqtarët turq, deklaruan shqiptarët. E tash mos e teproni, tha Porta, mos shkoni aq larg, pasi kjo çështje prek thellësinë e shtetit. Pranojeni këtë kompromis. Lejoni gjyqtarët turq dhe ne ju premtojmë se ata nuk do ta gjykojnë askënd. Në rregull, thanë shqiptarët. Regjimi i vjetër në Turqi ka qenë i gatshëm që ta pranojë lirinë dhe lejen për ta aprovuar anarkinë në Shqipëri, e cila në atë kohë ka qenë shërbëtore e dobishme e perandorisë osmane. Është e drejtë të thuhet që ligji turk nuk ka sunduar askund në malet e Shqipërisë, edhe pse më ngadalë është vendosur në qytetet si Shkodra, Elbasani dhe Janina. Shqiptarët janë dhe gjithmonë kanë qenë dashurues të mëdhenj të tokave dhe shkëmbimeve të tyre, dhe për sistemin e jetesës që kanë ndërtuar. Ka qenë sistem i rënd, por i përshtatej popullit. Secili njeri ka qenë polici mjaftueshëm i vetvetes, kurse hakmarrja ka qenë ligji i tyre i pranuar. Atë që Evropa do ta etiketonte si hakmarrje, shqiptarët e kanë quajtur drejtësi. Kam zgjedhur për ju shënimet të Herbertit, miku të madh të shqiptarëve, botuar në vitin 1923 dhe publikuar nga Infokultur. Dëgjojeni, nga pikpamja e vendeve të civilizuara, Shqipëria ka qenë vend pa ligj. Megjithatë, krimet e vogla që në Evropën perëndimore i strëngarkojnë kronikat e gazetave, policinë dhe gjykatat, në Shqipëri kanë qenë shumë të rralla. Ka shumë për të thënë për ligjin shqiptar. E vërteta, kurajoja dhe besueshmëria kanë qenë kualitetet të këtij populli që i ka kultivuar me zell dhe ky fakt ka qenë i njohur në tërë lindjen e afërt. Rojtarët e bankave që nga Kairo e deri në Greqi dhe nga Stambolli në Jerusalem thuajse gjithmonë qenë shqiptarë. Shkelje e besimit apo vjedhje e parave nga shqiptarët në këto pozita përgjegjësie ka qenë aq e rrallë sa që praktikisht është e panjohur. Shqiptarët posedojnë edhe një kualitet të papërshkrueshëm. Ata kanë një sharm të llojit tyre dhe një atraktivitet magjie për vendin e tyre, e cila lë për shtypjet përhershme të shumicës atyre që kanë qenë në Shqipëri. Në pamje dhe me trup, shqiptarët e veriut rivalizojnë çdo racë tjetër të Evropës. Në ditë pazari në Shkodër, në kohët e shkuara njeriu mund të shihte malsorët thatanik me kokë gjysmë të rruar dhe me sy të papushtuar që ndahen në mes interesimit për mallrat e tregut dhe kujdesit tensionuar për mundësinë e ekzistimit ndonjë armiku në afërsi. Gratë kanë një lezet që nuk kuashjojnë dy veta dhe që janë po ashtu ndryshe nga çdo racë tjetër. Ato duken sikur Madonna që ka zbritur poshtë nga malet me borë, por inteligjenca dhe shpejtësia e mendjes së burrave të maleve është më interesante se bukuria e rrallë që kanë gratë e tyre. Në vitin 1880, Zoti Gosen dhe Lordi Fitzmaur hartuan një memorandum për formimin e një Shqipëri autonome. Kufit që ata i propozuan ndallojnë gjerësisht nga të sotshmit, pasi që ata përfshin rrafshin e Kosovës, vilajetin e Shkodrës, qytetin e Janinës dhe pjesë të vilajetit Manastirit. Ata kanë qenë njerëz të panshëm, kurse propozimi i tyre kishte për qëllim arritjen e paqes. Propozimet e tyre nuk u miratuan. Gjatë shekujve kur Turqia dominoi Ballkanin, ndjenja kombëtare ka qenë e mbështjellë dhe e paushqyer në tokat e sundimit të saj. Bullgarët kanë fjetur pa ëndra, kurse serbët vetëm nga ëndrat e mbajnë në mend të madhështinë e skaluar së tyre. Aspiratat e grekëve kanë qenë të kufizuara vetëm në një rreth të vogël të inteligjencës tyre. Në Shqipëri nuk ka pas dyshime dhe as ëndra për arsye se populli kurrë as për një çast nuk e ka humbur dijen për vërtetësinë e racës së vet. Shpirti i bashkimit ka lundruar për një kohë të gjatë mbi ujë, por ende nuk e ka gjetur varkën e saj. Para se vendi të arrinte qëllimin e përbashkët të artikuluar, është dashur të kalojë nëpër një përvojë të zjarrit. Gjatë tërë dimrit të vitit 1912, malazesht kanë qenë të angazhuar në punë propaganduese në drejtim të malsorëve në veri. Një komision në udhëheqjen e Adilbeu dhe i shoqëruar nga Robert Graves ka shkuar nëpër Shqipëri me qëllim që eliminojë problemet që shkaktonin fermentimin. Në Shkodër, Adilbeu e emëroi Hysén Riza Pashën për vali dhe komandant ushtarak të qytetit, të cilin ai menjëherë filloi ta fortifikojë. Misioni ka qenë më shumë se një herë në zjarr gjatë udhëtimit dhe dështoi të arrinte sukses. Shumë shpejt shpërtheu revolta shqiptare në Kosovë në udhëheqjen e Isa Boletinit. Armët shqiptare triumfonin gjithka.
Shqiptarët e morën në posedim Shkupin dhe mbajtën pjesën më të madhe të veriut, kur unë kam pas fat të shoh incidentet të cilat do t'i përshkruaj në një kapitull tjetër. Por të e kuptoj se duhet të arrihej marrëveshje. Shqiptarëve ju premtua autonomia e cila do ta përfshinte vilajetin e Kosovës, Shkodrës, Janinës dhe pjesë të atij të manastirit. Ky koncesion erdhi me vonesë. Kjo i dha arsye agresionit të Aleancës Ballkanike, e cila nuk e dëshironte një Shqipëri të pavarur. Nuk nevojiteshin sytë e profetit për të parë ndarjen e Shqipërisë, që ishte rezultati fitores së Aleancës Ballkanike. Ismail Bej Qemali erdhi në Vlorë në gusht 1912, para shpalljes së luftës nga shtetet ballkanike dhe që në fillim të luftës ai u kthye në Stamboll. Ai u kthye sërish në Vlorë dhe shpalli pavarësinë e Shqipërisë duke ngritur flamurin kombëtar më 28 nëntor 1912. Qemali i lajmëroi fuqitë të cilët nuk treguan ndonjë vëmendje. Grekët të ngjallur nga lindja e shtetit të ri shqiptar i morën gjërat në duar tyre dhe bllokuan Vlorën. Selinë e qeverisë së përkohshme, antarë të cilës ishin Dom Nikol Kaçorri, Mufit Bej Libohova dhe Mitat Bej Frashëri. Në vitin 1913, delegacioni shqiptar i udhëhequr nga Ismail Bej Qemali që përbëhej nga Mehmet Bej Konica, një musliman nga jugu, Filip Noga, një katolik nga veriu, Imzot Fanoli, një ortodoks nga Ibriktepe dhe Faik Bej Konica, i cili përfaqësonte emigrantët shqiptar nga Amerikan kuadrët Federatës Vatrës, erdhën në Londër për t'i paraqitur kërkesat e tyre në konferencën e ambasadorëve. Më 6 mars 1913 mbreti Gjorgji Greqis u vran Selanik, kurse mbreti Konstantin erdhi në front. Ndërkohë lufta shkonte keq për turqit. Selamiku u muar gati pa u shkre për asnjë push. Adrianopoli apo Edreneja bëri rezistencë heroike. Manastiri ishte ende i rrethuar. Në Shkodër Hysen Riza Pasha u vra pasi që doli nga shtëpia e Sat Pashës, ku kishte ngrënë darkë. Në Ballkan ka qenë zakon për Nikoqirin që dërgonte një apo dy njerëz të armatosur me fener për ta përcjellë mysafirin në shtëpi pas darkës. Hysen Riza Pasha u largua i vetmuar nga shtëpia e Sat Pashës. Riza Pashën e sollën përsëri në shtëpitë e Sat Pashës disa minuta para se të vdiste. Kush e bëri këtë? E kishte pyetur Sat Pasha. Ti e di mirë se unë, kishte thënë Hysen Rizai dhe kishte vdekur. Pastaj Sat Pasha e mori komandën dhe bëri marrëveshje me serbët. Kritikët e tij kanë thënë se financat kanë luajtur një rol të rëndësishëm dhe se Sat Pashës ju premtua edhe Principata e Shqipërisë Mesme. Ai marshoi nga Shkodra në 28 prill. Fuqitë refuzuan ta njohin okupimin malazes të Shkodrës dhe admirali Cecil Brunei shkoi në qytet si kryesues i forcave ndërkombëtare më 13 maj, kur malazes u detyruan të evakuonin qytetin. Kështu ndodhi që Shqipëria, duke qenë para në luftë për liri, në llogaritë saj e hapi rrugën për ekspansion në shteteve tjera ballkanike. Aleatët ballkanike invaduan Shqipërinë si miq dhe si çlirimtar, por mbetën aty si posedues dhe si trashëgimtar të saj. Shqipëria ka qenë si Samsoni në tempullin e Gazës. Shqipëria rrëzoi perandorinë otomane dhe mbi kokën e saj ran të gjitha ngrehinat. Faleminderit.